Duke se e kemi në këtë moment. Edison, përshëndetje, më dëgjon? Përshëndetje, ju dëgjoj shumë mirë, nuk e di nëse dëgjoj mirë atë në transmetim. Po, të dëgjojmë shumë mirë, të dëgjojmë shumë mirë. Si paraqitet sot situata në Kinë? Vazhdojnë me shumë të mira këtu për të dytën ditë radhazi, duke nisur që nga dita e djeshme, sot zyrtarisht ende nuk ka asnjë person të konfirmuar me koronavirus brenda territorit të Kinës. Madje as në qytetin e Wuhanit apo provincë Hubei, ku ishte edhe epiqendra e cila para pak muajsh duket se bëri kërdin. Ky është një lajm shumë i mirë që jepet për gjithë shikuesi dhe na vjen mirë që më vjen mirë edhe mua që po e transmetoj këtë E informacion, vërtet, ndërkohë është që lajm duhet të shumë i them se mirë, na jep shumë shpresë të gjithëve. Por nga ana tjetër, ka patur raste në Kinë të importuara nga jashtë. Çfarë mund të themi për këtë? po, ka patur disa raste të Si është importuara, pritur thash në Kinë? 39 numri personave. 39 është numri personave të cilët kanë ardhur nga jashtë territorit të Kinës, pikërisht brenda në territorin e Kinës, pavarësisht masave të mëdha. Dhe pikërisht kjo është edhe lufta e madhe që qeveria dhe inspektorët e shëndetësisë bëjnë në Kinë, pikërisht për raste të cilat vijnë nga jashtë, duke patur zero brendaj, duke patur zero brendaj për sa i përket të infektuarve, rastet nga jashtë bëjnë edhe numrin më të madh, pothuajse të gjithë personave. 39 është numri të regjistruarve sot, ndërkohë që sigurisht është marrë edhe masa më e madhe. Dhe numri më i madh i të infektuarve që vijnë nga jashtë, vijnë pikërisht nga vendet përreth Kinës, që janë Japonia, Koreja e Jugut, pikërisht Tajvani dhe natyrisht edhe Tajlanda. Jo nga Europa, pra. Ka edhe nga Europa, zakonisht, por duke patur se Italia tashmë është në karantinë dhe nuk lejohen fluturimet apo nga pjesa më e madhe e Europës, duket se fluturimet nga këto vende për në Kinë thuajse janë të ndaluara ose mund të qarkullojnë me një transfer të diku tjetër, po duke pasur një kontroll tjetër në mes, duket se kanë më tepër, kanë më pak siguri për të mbërritur në Kinë. Kështu që nga Italia apo nga zona të tjera të Kinë, nga zona të tjera të Europës, duket se janë shumë të pak personat që vijnë me koronavirus brenda territorit Kinës. Zakonisht janë pjesa rreth Azis ajo që deporton më tepër brenda territorit. Dhe si u veprua me këta persona cilët erdhën? Pak ditë më parë, nëpërmjet lidhjes që patëm së bashku, the që në aeroporte ishin ngritur karantina, pra për të gjithë personat që vinin nga jashtë Kinës, 14 ditë ishin të detyruar të karantinoheshin aty me shpenzimet e veta. Si po veprohet në këtë rast? Vazhdo në njëta situatë, bashkia e Pekinës bashku me bashkinë e Shanghajt, por edhe me bashkitë e qyteteve të cilat kanë aeroporte ndërkombëtare dhe që gjithë personat pasagjerët zbarkojnë te këto aeroporte, sigurisht që 14 ditë ishin e karantinës e kanë të detyruar, natyrisht me shpenzimet e tyre. Kjo vazhdo të jetë akoma një rrugë e cila ndiqet, nuk kanë ndryshuar rregulli, megjithatë duke patur një numër shumë të pakë, duke se arrit të menaxhohet kjo situatë, sepse përderisa nuk ka fare të infektuar në Kinë, dhe numri shumë i pak, është paktën 39 vetë, kështu që mund të menaxhohet dhe mund të kontrolloj në mënyrë shumë të mirë, nuk kërse janë me qindra mira, dhe sigurisht që duhet bërë një koordinim shumë i madh i punës. Me kaq pak vend, ndoshta edhe shumë persona, ndoshta me disa persona dhe disa punojnës të aeroporteve, arrit të menaxhohet gjithë shka. Sigurisht është i papërfillshëm si numër, por nga ana tjetër përsa do të vazhdoj kjo pjesë, pra që të gjithë ardhurit nga jashtë Kinës duhet karantinohen 14 ditë më pas të futen në Kinë. Nuk di sa do të vazhdoj kjo situatë, ndërkohë që mendoj se do të vazhdoj edhe për disa muaj derisa situata qoftë edhe në Europë apo edhe vende të tjera të qetësohet dhe të fillojë të ulet shumë numri personave, sepse për fat të keq siç shihet Italia, India, Irani dhe vende të tjera duket se kanë me qindra persona dhe me qindra viktime brenda një dite. Do të vazhdoj të paktën për momentin, siç deklaroi zyrtarisht, do të vazhdoj të njëjta situatë, e njëjta rrugë, karantini i detyrueshëm 14 ditor brenda territorit të Kinës për gjithë ata që vinë. Më pas se çfarë do të vendoset të paktën pas një muaji, duhet parë. Ndërkohë që informacionet zyrtare nuk do të mungojnë dhe ne do të jemi gjithmonë në kontakt për të parë se çfarë do të vendosin zyrtarët e bashkive dhe qeverisë së Kinës për personat qoftë këtu në Kinë të infektuar apo edhe ata të cilët vinë nga jashtë Kinës, sepse përderisa siç e thash është një numër shumë i vogël, mësoj se nuk është ndonjë problem i madh për të menaxhuar. Janë shumë pak numra, të paktën 30 e ca është një numër i papërfillshëm, të paktën me sipërfaqe dhe me mikët jashtëzakonisht shumë të Kinës. Kështu që nuk besoj se mund të jetë ndonjë problem. Për momentin kjo është zgjidhja, më pas do të shihet se çfarë do të bëhet. Kuptojmë. Ndërkohë nga ana tjetër, sa i përket rinisjes së jetës në Kinë, pak ditë më parë ti na ofrove pamjet nga qendra e Pekinit, një prej zonave më të frekuentuara në lidhje me fabrikat, me shkollat. Po, sigurisht që duke ndikuar edhe koha shumë e mirë, sepse për fat të mirë kemi 2 javë që për fat të mirë koha është shumë e ngrohtë këtu në Pekin, ndërkohë që sot shënon 25 gradë, duke se jemi në sinë e pranverës.
duke se kjo ka ndikuar shumë edhe tek njerëzit. Në momentin që del jashtë, qendrat tregtare kanë filluar të lëvizin, të mbushen me njerëz, dyqanet të hapen, sigurisht ka kontrollin për hyrjet e tyre dhe në qendrat e vogla, sidomos në për dyqanet e vogla, megjithatë jeta ka filluar të lëviz. Të paktën Çfarë kontrollesh bën? Në Shanghai, janë hapur dyqanet kryesore, zakonisht dyqanet ku shiten veshje, ndoshta veshje për fëmijë, supermarketet, të gjitha janë në mënyrë kategorike të hapura, nuk ka absolutisht. Ndërkohë që ndoshta pak më tepër probleme për sa i përket hapjes së dyqaneve janë restorantet, kanë më pak klientë, ndoshta për shkak të frikës së njerëzve edhe për shkak të rregullit se shumë persona nuk mund të lejohet, nuk lejojnë shumë persona të njëjtë kohë në restorante. Ndoshta duhet të jenë 2 ose 3 persona maksimum në një tavolinë dhe sigurisht nëpër një distancë të kërkuar që duhet të jetë pikërisht në këtë distancë. Dhe ndoshta restorantet kanë pak numrin më të vogël të klientëve. Ndërkohë që dyqanet e tjera veshjet apo bletë e lodrave apo bletë e celularëve të teknologjisë, duke se kanë filluar të kenë njerëz të paktën unë para në mëngjesin e sotëm kanë qenë në një qendër tregtare këtu afër, ka patur sigurisht atë qetësim ndoshta nga ajo zhurma e ndryshme e para disa muajve, megjithatë gjërat kanë filluar të lëvizin. Ndoshta të pesta katet e ndërtesës i kanë parë që kanë qenë duke filluar me jetën e tyre me hapjen e biznesit, ka patur njerëz të cilët kanë qenë të interesuar për të blerë dhe duke se i ta ka filluar të lëviz. Ndërkohë që edhe në rrugë, askush nuk ka probleme sigurisht duke mbajtur maskën dhe duke qenë gjithmonë në rregull për sa i përket higjienës. Ka patur njerëz makinat kalojnë, autobusët tashmë kanë nisur punën e tyre, sigurisht taksit, metroja punon në mënyrë shumë të mirë. Njerëzit kanë filluar të lëvizin me makina, duke shkuar edhe nëpër parqe, nëpër lulishte, për të shijuar edhe kohën e bukur, ndërkohë që edhe kafenet kanë filluar të kenë atë njerëzit klientelën e tyre pavarësisht rregullave dhe largësisë që duhet mbajtur. Megjithatë, duke se të paktën në Pekin, jeta ka filluar shumë normalisht. Në Pekin, nga ana tjetër, po në provincën e Hubei, në Wuhan. E sigurisht që pavarësisht numrit që nuk ka më të infektuar, me sa kam dëgjuar dhe sa kam parë në media kineze, duke se gjërat kanë filluar të lëvizin atje, njerëzve u është lejuar tashmë që të dalin nga shtëpitë e tyre, të cilat ishin të mbyllura për muaj, për shkak të koronavirusit, duke se edhe atje jeta sigurt ka filluar të lëviz pak, pavarësisht rregullave strikte që ende vazhdojnë, por njerëzit kanë nisur të dalin nga shtëpitë duke ndoshta bërë ndonjë shëtitje të ndryshme ndonjë dyqan. Duke se të paktën nga ajo që unë kam parë nga media kineze, ka filluar të lëvizë edhe pak jeta atje. Të paktën për fat të mirë, kjo është gjendja për momentin dhe më vjen shumë mirë që gjërat kanë filluar të ndryshojnë edhe atje. Ndoshta edhe doktorët në fakt kanë thënë se me ardhjën e stinës së verës, gjithçka do të fillojë të ndryshojë. Nuk diet për më tepër, por të paktën jemi optimist për momentin. Kjo për shkak të temperaturave të larta që e favorizojnë pra mos për hapjen e virusit. Po, ka qenë sepse edhe SARS-i gjatë kohës, para 15 vitësh pikërisht në muajin e dimrit, ka shpërthyer më tepër, ashtu si edhe koronavirusi. Dhe me ngrohjen e kohës, duke se u shkatrua komplet, ndoshta ka patur pak raste gjatë kohës, kur ka qenë muaj i verës, megjithatë, duke se e nxehti, i rrezatimi diellor e tjera është shkatrues për këto. Të paktën shkencëtarët dhe doktorët dhe mjekët dhe inspektorët e shëndetit kështu thonë, shpresojmë që gjithçka të shkojë mirë, ashtu siç ka qenë pikërisht edhe në SARS-in, dhe të kemi edhe shumë lajme të mira edhe gjatë kohëve më pas. Të paktën për momentin duket se gjërat janë këtu në Kinë, në Pekin apo edhe në qytete dhe provinca të ndryshme, ndërkohë që edhe shkollat mbas disa ditësh do të fillojnë të nisin pjesë nëpër qytete të ndryshme, edhe në provinca të ndryshme, nuk do të hapin të gjitha. Sistemi universitar për momentin nuk do të jetë në dispozicion, edhe sistemi parashkollor jo akoma, sepse ndoshta nga që janë fëmijë shumë të vegjël dhe ende kanë frikë për shkak të shëndetit, megjithatë provinca të ndryshme do të hapin në qytete të ndryshme shkolla në nivele të ndryshme. Nuk do të hapin të gjitha, por do të hapin pjesë-pjesë për të parë se si do të jetë ecuria, gjendja e kontrolli për sa i përket shëndetit të nxënësve, mësuesve dhe ambienteve shkollore. Dhe duke parë të situatë, do të shihet se si do të vazhdohet më tej. Mund të hapen gjitha shkollat në të njëjtën kohë apo do të procedohet nga Ministria e Arsimit duke parë situatën. Ju mbetet për të parë pra pas një muaji. Mirë, faleminderit Edison për gjitha informacionet që na përcolle nga Kina. Faleminderit, ju lutem.